Punësimet në sektorin telekomunikues, juridik, bankar dhe të aviacionit janë më profitabile në shtetë. Statistika të se gjatë vitit të kaluar në këto sektor janë paguar pagat më të larta, ndërsa industria e lëkurës dhe tekstilit mbeten më pak të paguara. Të dhënat e fundit me të cilat disponon enti shtetror për statistik, tregojnë se lartësia të ardhurave personale në të torë në sektorin veprimtari juridike dhe kontabiliste, ka rritu në 21.476 denar, që është prej 20.229 denar më shumë nga paga e paguar mesatare në Macedoni. Bi mesataren janë edhe pakat e paguara në sektorin telekomunikues me 38.951 denar, Sektori i aviacionit me 38.701 denar dhe veprimtarit financiare dhe shërbyese përveç sigurimi dhe fondeve pensionale me 37.720 denar. Ndaj lartësi së pagës simimit, në dikim të madh ka grad arsimimit, në qka vëren edhe fakti se personat me arsim të kryer të lartë janë jashtë më mirë të pozicionuar në tregun e punës se sa ata me arsim filor dhe të mesëm. Kështu pjesa më e madhe e të papunve ose 114.350 persona janë marë sim të mesëm, dërsa në mënyrë drastike gjëtsisht 21.509 me arsim të kryer të lartë janë papunë, Kur bëjt fjalë për strukturën gjinore, mund të konstatohet se meshkujt janë më mirë të paguar se sa femrat. Ata marim pak më të madhe shikuar edhe nga aspekti i moshës dhe nga aspekti arsimit. Dominimi populatës mashkullore në krasi me ato femrore shikohet ma gje edhe në pikpamje të punësimit, kështu që nësë analizohet tre mujori i treti vitit të kaluar, mund të vëreje se 60.5% e populatës e përgjithshme aktive mashkullore janë të punësuar për dalim nga 39.5% nga populata aktive femrore. Për punësi më tërheqës është krye qyteti i cili ofron më shumë opcione për fuqi punëtore, ndërsa edhe vendet e punës janë më lartë të paguara në shtetë, kështu si pas të dënave të fundit të publikuara statistikore, rajoni Shkupit është në e përsi para rajonit të Pologut, Juk Perendimor dhe Veri Lindor, ndërsa më pak të paguar janë punëtorët e punësuar në kompanit në rajonin Lindor dhe të Vardarit. Në krasim e vendet e rajonit, Macedonia së bashku me Shqiptarë dhe Sërbët kam paga më të ulta, ndërsa më mirë të paguar janë Kroatët. Pastyre tyre pason qytetarët e Mali të zi dhe Bosnjë-Hercegovines, nga vendet në bot paga më të larta kam banorët e Zvicrës, ndërsa pas tyre pasojnë Norvegjia, Luxemburgu, Australia, Katari, Danimarka, shtetet e bashkuar atë Amerikës, Suedia, Japonia dhe Finlanda.